në fakt të pyetja kishtë edhe një analizë, unë jam plotësisht dhe akord, ishte vërtet një deklarat shumë e bukur. Kjo të regon që shtetë bashkuar të Amerikës deri tani, kanë patur një, një vështrim tjetër për Balkanin, gjë që ka favorizuar Vucicin si një element të stabilitetit në Balkan, bashkë me projektet e ti të deri tani shme, që shumë raste ishin ofruar nga Vucic ose partnerët balkanik të ti, Që ishin projekte të cilat siguronin jo vetëm kërkesat nacionalizmit të rrisë sërb, por kërkonin edhe një një ndryshim geopolitik të ri për Balkane. Ajo që e ka bërë përëndimin të bëhet koshien, janë disa veprimet të fundit që ka bërë Vucici, në ratë parë para dy vjetësh, në mardhënjën që kryojnë asamblejnë e përgjishme të kombeve të bashkuara në shtator të një vitim për para në një alans të re me Rusin, së dyti ishte deklarata e këti viti të për agresive që nuk lejoj një imponimet e përëndimit që të bëjnë si të duar, janë të gjitha deklaratet e mteshme, sidomos të mos të që nuk pranon atë marveshje që për përëndimin dhe bashkimin e Europian është goshe esenciale, për dal nga kjo situatë, gjitha këto të regojnë që këtu ka një një segment që në një farë mënyre i tregon përëndimet që ata ndjenë të sigurët e me lidhjet e tyre që karë me botën tjetër. Dhe këtë presion për përëndimi në shumë. Por, a ka qëmë shtetë bashkuartë Amerikës në një projekt të qartë për Balkane? Unë me ndoj që jo gjithmonë shumë. Dhe kjo ka filluar që nga administrata Trump, me i denë që projektet që kanë të bëjnë si projekti Abrams, në, që mund të anashkaloj dhe interesat e, e zgjidhjeve klasike, e, por në, në, në përfitim të prosperitetit të popëve, duke që dështoj, kriz, kriza në Izrael e tërgoj një gjithë të tjilë që nuk ishte realiste. Edhe për në Kosovën, kishte një qasjet të tjilë, duke me nduar që midis dy vëndëve, apsirat e ngushta të bashkëpunimet ekonomikë do s'ilin sigurisht edhe në një pakje edhe prosperitet. Kjo nuk kjo Funksional. ka nëdhur dhe më në përpara, sepse Kosova nuk ka patur kontradita ekonomike. Bile lidhjet e Kosovës me Sërbim ka që Jan shumë ekonomike. të ngushta. Janë ekonomike, por është një problem tjetër, gjë që nuk e gjenë. Edhe në rastin e fundit, kanë patur një, një qasje tjetër duke i besuar ato që thamë që ne nga duhet vëqëqi, si një aktori rëndësishëm duke qënë edhe me një qasje ose pretendim pro përëndimor.